Si pas ti, i njejti pra duhet të japë dorëheqje me qenë se ka arritur të acaroj raportet me këforin. Mirë po, për të nadhen më shumë detajun, këtu kam zotin Ramadani, cili du të ne japë më shumë informacione. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë mama. Zotin Ramadani, pse kërkuat këtë dorëheqje kështu hap të azilit të themi të kë ministri Gjelar Sveqla? Unë po besoj që me gjëse është në fund të mandatit, duhet këtë një moment reflektimi për qështit e interesit sigurisë komtare. Pra nuk janë qështi politikave të mbrenqme, por po flasim për një periud mbi gati 4 mujore, në cilën ka pasur acelerim të vazhdushëm me NATO-n, përkatësish me KFOR-in, trupa ndërkombëtare në Kosovë, dhe është identifikuar me atë fuqin e pretenduar që me NATO-n, pa NATO-n, me KFOR-in, pa KFOR-in, e hapim urën, dhe problemi nuk është në të drejtën e Kosovës, pra Kosova ka të drejtë dhe duhet të hapet ura edhe për veturat, por se problemi kryesor është që pas këtyre gati 4 muajve konfrontimi verbal me NATO-n, çështja urës ka përfunduar në dialog në Bruxelles. Pra, unë besoj që kjo, sikurse kemi pa dhe reagimet presidentës sot, unë besoj që kjo është jo vetëm shkelje e qëndrimeve të institucionëve të Kosovës, por është kapitullim i një agjende. Dhe në këtë agjendë, zoti Sveqla, i cili si ministri punëve të mbrendshme në vend që të merren me politikat e sigurisë, respektivisht me politikat edhe për policinë e Kosovës, atë e kemi pa me brush në dur, duke lyer urën dhe duke tentuar që të bindë gjithë se kjo është çështje e përfunduar dhe nuk ka nevojë që diskutohet me askënd. Por shefat e tij po diskutojnë në Bruxelles. Pra është kthyer në temë të dialogut. Përndryshe, cila është logjika që Serbia ka arritur çes kushte për së dollin në Bruxelles, nëse tema urës nuk ka qenë pjesë e diskutimit, anë pse s'ka pasur takim trilateral. Pra unë besoj që jo dështimi si element i tashëm, por dështimi si logjik do duhet që ta ketë një reflektim në cilin ata që kanë marrë përsi për acarimin me NATO-n dhe respektivisht kanë manipuluar edhe me policinë e Kosovës, do duhet që të pakten për ndjenjen patriotike, unë nuk dyshoj në ndjenjen patriotike të zotit Sveqla, duhet absolutisht të jep dorëheqje si reagim. Pra unë atë që e kam thënë sot, unë kam prit edhe pres që zoti Sveqla të reagoj, të protestoj ndaj kryeministit, ndaj zëvendës kryeministit, pse e kanë lejuar që ura të diskutohet në Bruxelles. Po, përmendë manipulim me policinë e Kosovës, kush në këtë rast u manipulua, me qenë se edhe për gjatë reagimit tënë dhe kemi pas e ki përmend këtë term goxha shpesh, kush e pësoj le të themi në këtë rast? Unë besoj që më shumë të ka pësu Kosova, për shkak të mungesës një planifikimi që i shërben interesit kombëtar, dhe të njëjtën kohë pasaj në aspekt zinxhëror, pra po them, unë seriozisht besoj që zoti Sveqla është manipulu nga shefat e tij, duke qenë i bindur që ura nuk do të negociohet në Bruxelles. Por e vërteta që ka ndodhur dotje është se ura është rivendosur në dialog, anë pse para disa vitesh ajo çështje ka përfunduar në dialog në Bruxelles. Dhe prandaj unë besoj që në atë shpirtin revolucionar reagues të zotit Sveqla, si përgjes për politik për policinë e Kosovës, që të jep shembull policisë Kosovës që askush nuk mund t'ju instrumentalizojë sikur se ka thënë ambasada amerikane dhe nuk mund t'ju manipulojë me ndjenjen e juaj edhe patriotike edhe kombëtare, sepse nëse ai ka thënë që ura nuk diskutohet me askënd, unë po e ly, po e ndreqi dhe po e lëshojmë, si është e mundur që shefat e tij po diskutojnë në Bruxelles? Dhe si është e mundur që Petkoviqi, respektive Serbia, ka arritë që t'i vendosë kushtet për hapjen e urës. Pra, unë besoj që në këtë moment, një reagim protestus i zotit Sveqla do të ishte mirë edhe për qeverinë edhe për Kosovën. Po, në këtë rast, ju e keni fjallë për një dorëheqje si një akt morale, të themi. Absolutisht, edhe të përgjësisë acarimit, sepse e kemi te për qartë, se ka pasur gjatë kësaj periude, acarim të raporteve, na kemi pasur edhe qëndrim zyrtar
të shtetit Kosovës, presidentës Kosovës, që ka thënë se nuk dëshiron që të shë konflikt midis ushtarëve amerikanë dhe policisë Kosovës. Dhe tash lutem, kush e udhëheq policinë e Kosovës? Ministria e Punëve të Brendshme. Çka ka bërë ministri i Punëve të Brendshme? E ka lyer me brush urën, thua që nuk ka asnjë ushtar të kufurit mbi të. Dhe në këtë kuptim, nuk krahasohet situata me periudhën kur ka qenë në Komunë Prishtinës, por besoj që në reagim protestues, i cili do të jepte motiv profesional dhe zemër profesionale edhe policëve të Kosovës, që politika nuk mund të luaj me operacionalitetin e policisë dhe si e tillë do të ishte jashtëzakonisht e nevojshme. Zotë Ramadani, e përmendë se tashmë çështja e urës reaktualizua, si më ndoni kjo se do të ndikoj në procesin e dialogut Karshi i Kosovës, pra cilat më ndoni se do të jenë veprimet e mëtejshme? Fatkesisht ka pasur mungesë të planifikimit të qartë për dialogimin me NATO-n. Pra NATO ne kemi në Kosovë, këtë kërkesa ndërkombëtare e NATO-s ka qenë që të dialogohet mënyra e zhvillimit përpara dhe është zgjedhur që të dialogohet në Bruksel. Pra në vend se të dialogohet me KFOR-in e me NATO-n këtu, është zgjedhur që të dialogohet në Bruksel me Serbinë dhe përmes BE-s edhe me Serbinë. Pra unë besoj që kjo është një kthim mbrapa, është kthim mbrapa jo vetëm për rastin e urës, ajo është e hapur me gjithësi jo plësisht, por qytetarët mund të lëvizin dhe mjetet motorike të vogla ose të leta mund të lëvizin, por se besoj që kjo temë në vend se të mbetet mbrenda Kosovës, pra Kosovë-NATO, dhe të ketë një dialog Kosovë-NATO, fatkesisht ka shkuar në Bruksel që të diskutohet edhe me Serbinë. Nuk e besoj që ka goditje më të madhe për gjithçka që ka ndodhur në veri. Unë besoj edhe po e them edhe publikisht që ka pasur zhvillime të mira, pozitive në veri, por ato tash duhet të konsolidohen dhe jo të rrezikohen përmes hapave të gabuar, përmes narrativit të gabuar, përmes konfrontimit deklarativ që është bërë në Kosovë kundër NATO-s. Ju kujtohet ka pasur deputet që ka thënë KFOR-i nuk ka nevojë të rri, ne kemi FSK, ne kemi policinë. Pra kjo është konfrontim politik në cilin Kosova nuk guxon të rrshet. Dhe në këto rrethana, pra për fond është më së rëndësishme që Kosova të vazhdoj të përforcoj, le të themi akoma më shumë marrëdhëniet e saj me miqtë ndërkombëtar. Absolutisht, secili shtet për të arritur sigurinë vetë kombëtare ka mekanizmat vetanak ose fuqinë vetanake dhe aleancat. Dhe ne kemi fat, ne kemi përparësi që kemi NATO-n e cila na mbron prej konfliktit klasik me Serbinë. Dhe të njëjtën kohë ne nuk në momentin kur gëzohemi që NATO po sjell më shumë trupa, pra ka pru më shumë se 1000 trupa në Kosovë që ta ruaj Kosovën nga Serbia, ne nuk duhet që tash trupat e NATO-s të jenë edhe kundër institucionet Kosovës. Dhe ky narrativ, kjo brushë e ministrit, kjo logjik konfrontuese verbale e ka sjell situatën që deshte s'deshte do të shkosh në Bruksel dhe diskutosh me Serbinë dhe Serbia tash të flet për Suhodolin, për kufijtë komunale të tjera, të cilat i kanë dhënë shuplak të madhe qeverisë Kosovës. Ne kemi falënderit shumë. Faleminderit.